Si e kum kuptu që është një qendër për gjëra me teknikë, e kum kuptu që du në marrë dhe dhënë këtu. Çdo kush që vjen dhe antarësohet në fondacionin Bonevet dhe bëhet pjesë hapësirës krijuese Bonevet, do ta ketë ndihmën e duhur që të krijojë prototipet e duhura, që të marrë njohuri, të edukohet dhe të zhvillohet profesionalisht dhe të kryjë pjesën e praktikës në hapësirat e Bonevet. Boneveti ja mundson me zhvillu shkatësin, me bëhë qytetar të përgjithshëm, me bëhë komunikues efektiv, edhe gjitha ato shkatësi punës, shkatësi të folurit, shkatësi prezentuese edhe ndërtuese i mëson këtu në Bonevet, sidomos në vetëm vetë. Mantëllet të ubicit, mantë të bitave të vegjel, kemi formuar qarqe të vogla të ndryshme, të cilat por që kanë funksion të madhë, njëtën e përdiqme, me qënë se teknologjia shumë avancuar e posaçërisht të ne fëmijët. Projekti ynë është një radar, pjesët që kena përdorë është plok Arduinos, është një breadboard, është servomotori dhe është ultrasonik. Kjo është një mini projekt që të regon me anë të komandës, e të regon që sa është temperatura në këtë dhomë, sa është lakështia, sa është fusha magnetike, sa është intensitet i zërit edhe i dritës. Vlenë ceket që mosha e participantëve apo antarëve që vinë këtu brenda Bonevet është prej moshës 8 vjeqare dhe nuk kemi limit, në formë shakaj e themi gjithmonë që është dhe 108. Trajnimet zakonisht e kanë karakterin 6 javorë, shumica trajnimeve ofrohen për 6 javë. Një pjesë shumë rëndësishme e Kosovës është edhe diaspora, dhe Bonevet ka pa të arsyeshme që të organizoj kurse speciale gjatë stinës së verës, ku zakonisht Kosovarët, cilë tjetonë jashtë shtetit, vinë këtu dhe i kalojnë pushime. Hapësira si hapësirë dhe Fondacioni Bonevet është jo profitabile, që do të thotë se nuk gjeneron tolla ose profit nga kurset apo qëfar do aktivitetet që zhvillohet të brenda hapësirës. Ideja këtën e modeleve se projekteve që ndërtohen këto është që faktikisht të përdorin si prototipe për fabrikat e ndryshme, për që makinerit që ata ta morin ide në brejk tuj dhe të ndërtojnë një qka. Unë e zakonisht e mire më shumë me programim dhe me web design, kështu kam që dhe më thonë punoj me kryimit e web designeve, por po ashtu nuk e kemi lënojnë ashtë pjesën fizike dhe softverike, dhe më thonë programimit e pjesëve hardverike. Mundësia Bonevet nga ka jopë që të njemi më shumë një atjetën dhe shpesoj që gjithë kemi si gjatë deri së të rritemi edhe të shkojmë fakultet. Bonevet është një qendë shumë e mirë, ju komandoj me orë të gjithë dhe, sepse këtu mëson shumë gjëra dhe përveç që mëson edhe mund të kënaqesh. Bonevet më ka dhuruar atë shpresë edhe shumë më shumë kurajo që të vazhdoj atë shkencë. Edhe këto janë shumë projekte të mira dhe që t'japin frymëzim që shumë punu të internet. Edhe pse jo, krijimi një gjenerate e cila do të ndryshojë Kosovën.